Fest spektakolare në Madrid për triumfin numër 12 të Realit në historinë e kompeticionit më të madh të klubeve në Europë. E diela një ditë pas finales së fituar nga Juventusit në Cardiff, ka qenë një ditë shumë e gjatë, por e bukur dhe emocionuese për madrilenët, lojtarët, stafin dhe tifozë. Fillimisht festa tradicionale në sheshin Sibejes. Parkalimi me autobusin e triumfit, ashtu si pak ditë më parë në La Liga, shoqëruar nga ngjyrat Los Blancos, fishek zjarre, muzikë, në mezin e dhjetra mira tifozëve. Më pas, spektakli u spostua në shtëpinë Merengues, stadiumin Santiago Bernabeu, ku klubi kishte organizuar një pritje madhështore për protagonistët e Cardiffit. Një skend gjigande në mes të stadiumit, ku hipën të gjithë hyjet madrilen dhe stafi teknik, me në krye arkitektin Zidane. Ekran gjigand për rreth kësaj skene të improvizuar dhe ekranet e tjerë në stadium, ku shpalosën 12 finalet e fituara në këtë kompeticion nga klubi Los Blancos. Nuk mungoi parada e ekipit për rreth pistës së stadiumit, fishek zjarret, deklaratat e lojtarëve dhe trajnerit, si dhe element të tjerë të shumë të një show të vërtet. Suksesi dy fish deri tani i madrilenëve në 2017 ka çuar në delir të gjithë popullin merengues, i cili ka një arsye më shumë të krenohet përpara rivalëve të vetë urryer të të njëjtit qytet, Atleticos, si dhe në mënyrë të veçantë rivalit historik Barcelona.